أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فندريم بدل الدريمة هي تكوين مدام الله عز وجل صلوات السلام على دروي محمد عليه الصلاة والسلام. Paqja dhe mëshira e Zotit Xhelalu Ala qofshin mbi të, familjen e tij, shokët e tij, si qërë besnik dhe me gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Jemi në ligjëratën e dytë tek cikli ligjëratave meditime kuranore, konkretisht ligjërata e dytë tek fjala e Allahut Azza wa Xhel në surën Al-Baqara. Yes'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir ومنافعه للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Pra të pyesin ty për verën dhe bigjozin. Dhe kemi mbetur tek çështja e alkoolit apo verës në përgjithësi. Në gjuna arabe çështjet apo pijet alkoolike në përgjithësi quhen khamr. Dhe njëri nga kuptimet e fjalës khamr pra është edhe mbulimi në gjuhën arabe. Do të kuptimi sa një gjuhën shqipe të thot mbulim. Ndërsa në gjuhën arabe gjithashtu mbulohet që vendos gruja mbi kokë quhet khimar. Për të syje edhe alkoholi është quajtur khamr, diçka që mbulon, nga se e mbulon do thot mendjen e njeriu, që shëmbullon shamia kokën e gruas. Anë e gruja cila e hedhë mbulesin saj mbi kokën e saj, pra njëra nga kuptime quhet khimar, nërse khamar është diçka që mbulon. E realisht nuk e mbulon kokën e gruas, por e mbulon mendjen e njeriu, pastaj e mendjen më nuk shef drit, nuk shef khajrë Allahin e rujt. Se cila pra pije që dehë në islam quhet khamr, edhe bën pjesë në ndales, edhe nëse ajo dhe shumë pak apo sësia e saj është e pakt se për këtë dehjes. Rekomend është hadithi që ka shumë Ebu Davudin e sunën e tij, që pejgamberi alayhis salam ka thënë, pija cila nëse pish shumë prej saj të dehë është ndaluar të pijet edhe sësia e pakt thot e saj. Ndërsa meysir apo lojrat e fatit në gjuhën shqipe, bigjozi, kumari, ka kuptimin diçka e lehtë. Nga se quhet e lehtë apo kuptohet se e lehtë për shkak se fituat pasuri pa djers. Fituat lehtë ose humbet lehtë. Për këtë arsye mundet me fitu nga një njeriu këtë çështje, apo edhe shpesher pa bërë përpjekje, dhe thot fare dhe pa u lodhur fare, vetëm me dhe thot me qëllime apo me diçka të tjera. Ibn Abasi radhiyallahu an, jonë miqës pejgamberit alayhis salam, thot në kohën para islamit burri thot vendoste bast mbi familjen dhe pasurinë e tij, dhe thot lloj kumare bastore, nëse humbiste lloj ai humbiste edhe pasurinë edhe familjen e tij. Allahu ai çaj lart kanë shku dhe çaj ka marr për masa në kohën e ignorancës që shja bigjozit kumari, saqë njerëzit kur ishte në pyetje me fituar një pasuri të madhe apo diçka gjigante, e vendoste bast të thot të marr veshjes bigjoz edhe familjen, Allahu e rujt edhe pasurinë e tij. Dhe shpeshherë ka ndodhur që njerëzit me i humb dyjat për shkak me ngjelesi së tyre dhe për shkak dhënjes së tyre pas haramit, Allahin e rujt. Andaj ka vendos bast dhe thot mbi gjas pasurinë e tij, është mëkat haram i madh. Po e çka është më e madhe edhe çka është më rrezik është vendosja bast e familjes së tij, që është një rrezik i madh që degradon shoqërinë edhe është më i madh se sa i pari Allahu na rujt. Por kufizimi i lojrave të po fatit apo kumart apo bigjozit, thot loj fati apo do thot bigjoz, është do loj që bëhet me pare.
të cilat para fitusi i merë nga humsi. Për dhe syë njerëzit në kone sotit shprej tyre binë bijos, apo lojnë lojrat fatit edhe pse ata me gjuhët e tyre mund të flasin kundër bijos, apo do thot kumaret apo lojrave të fatit. Dhe këtë bëjnë normalisht, besoj shumë isa për tyre pa vedije. Dhe çdo loj, apo shumica e lojeve që të bohen të para, do thot më lindën, do thot 8 ekipe apo 8 persona, edhe vendosin ato para me një kulet apo me një vend posashëm, e thot kush fiton futbol apo diçka tjetër, i merë dhe thot fitusi. Edhe nga mos dija njerëz dhe thot i veprojnë këtë qështje dhe pastaj bine edhe në bigjoz Allah në rujtë. Thot Imam Maliku, Allah më qëroft, bigjozi kumara apo lojrat e fatit në përgjithsi janë dy loje. Lojrat e fatit që zakonisht njerëz i përdonin për argëtim. Dhe dyta është, thot bigjozi, prej lojrave të fatit që i ka cuk, të i ka cek i djetarë është edhe, dhe thot që njerëzit, lujnë, dhe thot, lojra me pasuri, me pare, për shembull lujnë shah, edhe kush fiton, i me dhe thot, i qesin 2 ka 50 euro, edhe kush fiton i merë 2 e lojnë hanujtë. Ndërsa, qështjet e bigjozit ka po kumarit, më përgjësi jonë më të rëzikshme, nga se njeriu nga emocionet e tij dhe nga menjëherësia e tij mundet me vendos bast familjen e tij, Allahu e ruaj, pasurinë e tij, dhe mundet me i humb të dyja për shkak kësaj menjëherësie që e ka do thotë e ka kuptuar apo ka vepruar. Lojrat e fatit po polician do thotë lojrat e fatit apo çështjet e fatit që zakonisht bëhen për argëtim, thot dalojnë nga ato që janë zakonisht mbi gjoz apo qimar apo kumar. Ndërsa do thot hedhja short nuk është do thot një sikur se bigjozi që është ndalon fatalisht në islam. Dikush mundet me pyet, kanë thonë ulemaja prej meditimeve që mundet me nxjerrën nga kjo ajet kuranor apo kjo pjesa e jetës e para, pse Zoti Xhelahu Ala, apo cila është ushtësia që Allah e ka rendit, thot, al-khamri u al-mejsir, alkoholin, edhe verën, edhe dhe thot, alkoholin, verën, edhe bejqosin, apo lojrët e fasit. E para është, i ka rendit në këtë formë nga se në dyet janë haramat më dhaja, të ndaluar e rëpësish nga Allahu dhe i dërguar e tij, a.s. E dyta, e pakta prej tyre të fton në shumë. Fillon me lutë bigjoz, një herë sprovosh fiton edhe shtohet dëshira. Për me lutë edhe më shumë edhe pastaj deri në shkatrim Allah në rujtë, për posën se Allah të ka plënë më shirën e ti. Edhe që shë alkoholit, sa sa njerë është mashtru vetë me një gëllënk, të alkoholit me një gotë dvogël, mirë po pastaj s'ka pas fundë. Çështja e tretë, pse Allah ka përmend, bashkë për shkak se zakonisht ata që lujnë bastore apo lojra e fatit mundet me usru me alkohol. Dhe pastaj e humbin edhe pasurinë edhe menjen e tyre. Ose pinë alkohol dehet edhe e nxit dikush me një fjalë të lehtë me lujë bigjoz apo lojra e fatit, edhe gjejmë që ai bindit për shkak se mendja e tij nuk funksionon për shkak se është mbuluar me xhamr, me verë alkool. Gjithashtu i ka përmend në rend dyat nga se njeriu bëhet i varur prej tyre. Sidomos Allahu na rujt, kur zemra lidhet me këto lojra të fatit, njeriu bëhet peng. I tyre edhe më vështirë është me i qelë sytë, Zotin na rujt. Gjithashtu, të dyja, dhe thot, kanë gjëra të përbashkëta
në aspektin e epshit dhe nefsit. Dhe të dyjat shpijen në mos kontrol, vetëm nëse futesh në to, pastaj është vështirë të dalësh prej tyre. Të dyja këtu janë punë të fleshta dhe janë nga punët e shejtanit për të shpëtuar. Në këtë dunjë dhe bozitër është pa tjetër me u distancu me distancim për hershëm nga këto dy gjunat mdoja. Rizësum, minë amel i shëtan, janë punë pista, thlesë e shëtanit më lëkuar. Fejtë të një buhu lë alekum të flihun, ka thënë Allahu Zëllë, lërgohuni prej tyre nëse dëshërën me qenë të shpëtuar. Të dyja këtë qështje i qojnë njerëzit në armicit, skajshme dhe urejtje, bile dhe në vrasja ka pasë plët raste. Vendosja në bazë të familjes, shtëpisë, pasurisë. Edhe nuk është lehtë pastaj me e përballo dhe humbjen, edhe vjen puna drejt tek vrasja, Allah na ruaj. Dyjet e kanë këtë çështje edhe ai i cili pije alkool, njëjtën çështje. Gjithashtu të dyjet janë shkak dhe sebeb me u largu për përmendje Allahut Azza wa Jall. Nëse bëhen vende të pista, e dyta i bëhem edhe njeriu është lërgë Zotit, e din që është duke i bu më katë Allah të zëvëgjel. Andaj nëse lërgohet nga dhikri, në kajid lehu shëjtanin, fëhu lehu farin, kene me halon një shëjtan, edhe a i kam i shku më brapa dhe kam e qenë shoku i ti ngusht Allah në rrut, e kur është shëjtan e shoku i ti jo të ju ngusht, a i nuk odron asë njerë për të mirë, asëse, gjithmo lërgohet nga mira dhe urdon për të keshë Allah në rrut. Një të shto këto dy më kate, e zbrapë si njeri unë nga namazi. Përshka këse, a i cili pin vejr alkohol, s'ka kontrol, si me shkuaj me u falë, s'din që ka folë, që ka vëpronë. Qish me u lidhë namaz, a i cili lunë kumar, bijos bastore, është i lidhur për bastoren, vendin ku ka lujt, pra dhe se të përfundohem kjo loj, loj e tjetër, i ki namazet, s'ka mund si me qenjë rregullt, vetë gjunahi i tyre të largon nga namaz, a dojnë e lujt. Dhe normalisht, dëmët e tyre janë përgjësi të ngjajshme, për të syje të thotë i kanë cekë ulemoja që dëmët janë thotë shumë të mdha, dëmët e cila pasaj njëri ju mundet me i pa edhe me ishiu pasojt të tyre edhe duke qenë edhe në këtë dunjo. Tha Allah vë zogjel në një ajet të ngjashme, në ajet të 90 të surës El Maide, në thotë ajet të 90-91, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والأميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فلنتم منتهون أيها الشيطان بسهول الله عز وجل مد فرتات فيرا تطبية الكوليكة لولة أفاتت بجوزي كمار بسهولة إذ ذا هذية شجية فال بفال janë punë të ndyta të punëve të shejtanit mallkuar. Kështu që shmanguni prej tyre, largoni prej tyre në mënyrë që t'jeni të shpëtuar. Me të vërtetë shejtani kërkon të hedh armiqësinë dhe urrejtjen mes juve nëpërmjet pijeve alkoolike dhe dhëlorëve të fatit dhe t'ju pengojnë nga kujtimi i Allahut Azza wa Jall, nga falja e namazit. Andaj largohuni prej tyre një herë për gjithmonë. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka thënë në moja e ndalon një çështje dhe thotë kur ajo është në dëm të njerëzve, edhe pse njerëzit mund të joshin nga shejtani dhe dunjaja dhe të hedhen pasoj. Nga Zoti Azza wa Jall nuk ndalon diçka që do thotë nuk ka dëm. Për të arsye edhe dëmi do thotë që është i madh fetarisht, moralisht, në familje njët, mund këtë disa përfitime, që këto përfitime janë haram, po e dyta, i kalonë Allah Azza wa Jall sprov, që me shiku imanin e tyre, me sprovu imanin tonë për gjësit njerëzve, edhe gjenë me ditë se, kush e ka për një me këtë fe, apo joshet mas pakit, apo po joshet mas gjërave të shumëta. Dhe normalisht, ndalimi i pijeve alkoholike në islam ka ardhë në katër faza. Për shkak se nuk është e lehtë ai i cili është ndiku, do thotë me alkool nuk është e lehtë me u largu prej tij. Thot Allahu Azza wa Jall,
آية بار أبو فازا بار آية جسد أشتاط شروط نحل. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. ذنقا فروت أخور ما بذنقا روشي يوبيني بيا ويوبوني بيا ذمرني أوشيم تمير. باستاي آية دوت يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. وش ممكن آيات شيء يمدك من تورثي آية البقرة دشنا أنهم ضيت pyesin ty për verën dhe për lojrat e fatit komarin. Thuaj ti o Muhammed, në to ka gjunat madhë dhe normal kanë disa përfitime njerëzit, por mëkatet dhe gjunahu tyre shumë më i madhë se sa përfitime tyre. Faza 3 në surën Nisa ajeti 43. Ja ju alladhina amanu la taqrabu salatu wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. O ju që keni besuar, mos ju afroni namazit kur jeni dehur desa të dini se çfarë të thoni, dhe kjo ka ndodhur në kohën e pejgamberit selam. Kuptohet njëri prej sahabive ka dhënë Imam Ali ibn Talib dhe e ka përzi surën El Kafirun për shkak kësaj gjendje. Do thotë kanë dalë alkoolin apo përdorimin e tij në kohën e namazit. Edhe ajeti i fundit në surën El Maide ajeti 90 që me këtë ajet më uvulos që është haram alkooli dhe të gjithë ata që kishin iman në rregull i kanë dhënë do thotë kusi të tyre burët e dy që i kanë pasur me alkooli kanë nderur për shkak se kanë kuptuar që është haram i madh. Dhe Allahu ka thënë ndaloni prej saj. Është ajeti në surën El-Maide në Allahu ja ulëdhina amanu inma al-khamru wal-maysiru wal-ansabu wal-azlamu rijsu min amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Inma yuridu ash-shaytanu an yuqa bainakum al-adawa wal-baghdha fi al-khamri wal-maysiri wa saddakum an dhikrillahi wa al-salati fa antum muntahun. Qul inna kana basura Allahu nazala al-biyat al-alkoolika lojrat e fatit bigjozi idhit dhe shigjetat e fallit janë gjëra të ndaluara fetarisht dhe janë prej punëve të shejtanit andaj largohuni prej tyre në mënyrë që t'jeni të shpëtuar. Në më të vërtetë shejtani kërkon të hedh armiqsinë ndërmjet juve përmes këtyre punëve ndyta alkoolit dhe lojrat e fatit të dëshiron t'ju largojë juve dhe pengojnë nga dhikri i Allahut azza wajalla për kujtimi dhe nga falja e namazit. Andaj a keni mend me heq dorë prej tyre dhe largohuni prej tyre. Ka thënë njëri prej dietarëve në lidhje me dhe thotë pijet alkoolike në përgjithësi është ndjekur rruga e gradualitetit për ndalimin e tyre. Për shkak se arabët ishin mësu dhe adaptu me pijet alkoolike, ma shumë pijen pijet alkoolike se sa ujë. Dhe që shkanë thënë dhe thotë edhe transmitimet sahabët që me më pas ndalu alkoolit për njëherë, shumë për tyre kishin me mëmua dhe nuk kishin me lonë, por Allahu ka përdorë gradualitet nga se ishin mishru me alkohol, kanë jetu dhe kanë flejt me ta Allah në rujtë me kalimin e kohës. Allah Azazel e përdore këtë metodologi urësi nga se ndalimi i të keqës apo i zakoneve të këqia nuk është një qështje dhe një që e lehtë. Ajo do në kohë, do në gradualitet, do në punë mund të sinceritet dhe mështetjen Allahun nëse po qëllë. Kjo është pjesa dytë e këtja jeti në surën Al-Baqara 219 me pjesën e tretë vazhdojmë inshallah në legjëratën e vijim. Dhe atëherë ju lënë kujdesin Allah të zhjel, ajdi më smilu, alhamdulillahi rabbil alamin.